Kandidati i Aleancës për Shqipërinë Europiane për Bashkinë e Kamzës Safet Gjici, gjatë një takimi me komunitetin nga Puka që jeton në këtë zonë, ka paraqitur projektet që do t'i japin fund problematikave të këtyre banorëve. Ne kemi ardhur këtu në Bashkinë e Kamzës për të sjellë një ndryshim të madh, për ta çuar Kamzën në drejtimin e duhur, për të sjellë jo pak, po 100 milion euro investime në infrastrukturë, në rrugë, kanalizime, qerrë, kopshte, shkolla, spitali. Jeni të sigurt që s'do ju zhgënjej? Gjici la të nënkuptohet se me votë qytetarët duhet të ndëshkojnë kryetarin aktual të bashkisë. Ne duhet ta shporim herë mirë këtë keqë që ka pllakosur Bashkinë e Kamzës pas Kuçanit dhe do i kthejmë dinjitetin njerëzve që realisht meritojnë shumë më tepër. Gjatë këtij takimi, Gjici ishte i shoqëruar edhe nga deputeti Pierin Dreu. Gamshiotët e Tiranës Venali duke u sjellë në mënyrën